Behar Haji vërtet rizgjedhur kryetari i Partisë Demokratike në Kurbin. Haji u fitoi garën me një diferencë të konsiderueshme votash ndaj rivalit të tij Marian Tuci. Në përfundim të procesit Behar Haji u shpreh se rimandatimi në krye të degës së PD-s Kurbin e inkurajon për të punuar me qëllim për të rikthyer fitoren kësaj force politike në zgjedhjet e ardhshme vendore si dhe ato parlamentare dhe për këtë ai është mjaft i bindur. Në konferencën e degës së Partisë Demokratike në Kurbin, përveç delegatëve morën pjesë dhe deputetë të qarkut lesh dhe përfaqësues nga selia qendrore e PD-s, të cilët kërkuan angazhimin e strukturave për betejën e ardhshme elektorale.